Takime, diskutime, workshope do të ketë disa. Promovimi i librit Enciklopedia e filmit shqiptar nga Irini Aseri, nga e shkuara në argëtim, eksplorimi i Durrësit përmes lojrave dhe krijimtarisë, cikli personazhe në fokus Zamira Kita në kuadër të ditës së teatrit, klubi i librit në Berat Dream House nga Artur Baku, Mbrëmja Dante Di, dita kombëtare Dante Alighieri do të mbahet te Instituti Italian i Kulturës, klubi i librit Dua rreth vatrës nga Musine Kokalari, takim Artizani i Dritës, gjurmë në kohë përmes lentes së Esat Hafizit në qytetin e Durrësit, mbrëmje leximesh poetike, Lamë pas shtëpinë, poezi për ikjen, mërgimin, dëbimin. Do të mbahet te Ber Botime në datën 26. Takimi, mesazhi aktivist në art me Hari Aleksi, promovimi i librit Saga Sarajevës nga Stefan Çapaliku, Libromania, klubi i librit për fëmijë për nxënësit e shkollave të mesme në Shkodër, apo Pranvera e Frankofonisë, shëtitje arkeologjike në Bazilikën e Linit dhe varret e Selcës në Pogradec në fundjavë.